Liria 29 vjeç me dy jetë paralele. Jetën shtëpiake si nën e dy fëmijëve në Kosovë dhe jetën virtuale të një artiste të mundshme. Jam tipi qetë, jam e shushushme me gjithë, edhe busqesha nuk mungon as një qas. Jam e mërzitur shumë, sepse dhe kur zgjova sonë më ngjez, e pashë që vyti ishte totalisht krejt ndryshe, edhe nuk di si të interpretoj këngën, sepse kënga ime ka shpërthime shumë lartë, edhe nuk di. Përshëndetje. Që ka ndodhë me zanin tënë? Nuk e di që është sotë më nxez, nuk isha mirë. Pa më rakë se prej stresit dhe ki, si dhe me mikrofonin dorë, jepe maksimumin të lutë. It's been such a fun day, I don't know why. Walking on a endless lane, life passing my by. It's been such a fun day, I don't know why. Walking on an endless lane, life passing me by. Tomorrow is gone, my feet. The skies are intangibly clear, brackets stand the heat. You know, time and flies. When the rivers one day, they all go quiet. Hey, no money, hey, nobody that can beg your ease of mind. Hey, no money, hey, nobody that can beg your ease of mind. Sick voice to sing. Es të mur që këndon me këtë zës ndodh çdo ditë. Yes, but I'm so worried about her. It's been such a fun day. I don't. Liria, të shoh të gëzuar. Po, normalisht po. Normalisht po, isha e sigurt që do dilje mirë. S'kishe dyshim apo? Sigur nga që isha me zërin kesh, po sigurisht që do t'ja dal, isha mirë. Sigur do sigurisht ta bëri kjo ngjyrë më interesante, zëri, dhe unë kshu e ngjyrur jam. Po, e vërtetë është, do ka shumë më interesante.